Vazhdon skandali në Sarandë pak orë para arrestimit. Sekretari i zyrës së deputetit Kokdhima në Sarandë Agroncane raportohet se ka kërkuar takim me gruan me inicialet EG, të cilës në këmbim të vendit të punës i kishte kërkuar marrëdhënie seksuale me të bijën 14 vjeçare. Pasi janë takuar, Cane ka kritikuar gruan e vet pse ka folur me gazetarët dhe duke park vendosmërinë e saj për ta publikuar ngjarjen, i ka thënë se denoncimi i saj është i kot pasi ai ka njohje në prokurori, të cilat i kanë garantuar se nuk do të dënohet. Në një komunikim publik, kryeministri Edi Rama ka bërë me dije se vendi ynë ka marrë medalje bronzi në Olimpiadën Ballkanike të Informatikës. Në një postim në Twitter dhe Facebook, Rama shkruan se protagonistët meritojnë një duartrokitje të përzemërt. Shqipëria medalje bronzi në Olimpiadën Ballkanike të Informatikës, një duartrokitje e përzemërt për ta, shkruan kryeministri. Lidhur me skandalin në zyrën e punës në Sarandë, ka reaguar sërish kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Në një postim në Facebook, Basha shkruan se medalje turpit i shkon kryeministrit Rama për sistemin që ka ngritur. Skandali i kërkimit të favorit seksual me një të mitur në këmbim të një vendi pune ka ndodhur në zyrën e Partisë Socialiste. Medalje turpit i shkon në e gjitha Edi Ramës, i cili vazhdon të pajtohet me ngjarjen që ka tronditur dhe zemëruar mbar shoqërinë, ndërsa ai nuk gjen asnjë sekond kohë distancohet, shkruan Basha. Lidhur me skandalin ka reaguar edhe Alianca Kuqezi. AK shprehet se janë 365 ditë skandale dhe dështime të kësaj qeverie. Në reagim thuhet se ministri i Mirëqenies Sociale Erjon Veliaj duhet të jap dorëheqjen pasi ndërtoi zyrat e punësimit imoral. Kujdes vajzat dhe motrat nga pedofilët socialist, bordellët e punësimit, imoralitet dhe korrupsion. Koço Kokdhima padroni shtetit shqiptar, shprehet AK. Prokuroria do të marrë në pyetje zëvendës guvernatorën e Bankës së Shqipërisë Elizabeta Gjonin, e cila sipas gazetës shqiptare është një nga përgjegjësit e skandalit të vjedhjes së 713 milion lekëve nga thesari i shtetit. Gjoni është autoriteti përgjegjës që urdhëron kryerjen e auditeve ndaj dhe pritet të merret në pyetje për të dhënë llogari, sepse në 3 vite në departamentin e emisionit nuk është kryer asnjë kontroll. Kanë zgjatur të paktën 3 orë torturat ndaj kamerierit Denis Vyshka, i torturuar për vdekje mbrëmjen e 14 gushtit në lokalin ku punonte në dhërmi. Kështu ka zbuluar ekspertiza mjekulligjore, e cila ka gjetur mbi trupin e pajetë 28 vjeçarit shenja mbytjeje, goditjesh me thikë deri sende bujësore. Dy pronarët Altin Ymeraj dhe Eris Zilfaj dhe guzhinjeri i lokalit Miklon Zymeraj kanë pranuar autorsinë e krimit dhe tashmë janë arrestuar, ndërsa policia po punon për të rikuperuar një video nga celulari i Zymerajt, i cili mendohet ta ketë video regjistruar krimin. Tri partitë e koalicionit pasdhjetor LDK, AK, Nisma janë të bindura se kanë shumicën parlamentare edhe pa lëvizjet vetëvendosje, kjo pas rreshtimit krahatyre të listës serbe. Mbështetja e këtyre të fundit për koalicionin pritet të ndikojë në vendimarrjen e qeverisë së ardhshme, pasi ata kanë bërë me dije se do të vazhdojnë të mbajnë lidhjet me Beogradin zyrtar. Kenya pezullon përkohësisht hyrjen e turistëve për shkak të ebolës që ka prekur vendet e Afrikës Perëndimore. Nairobi zyrtar ka bërë me dije se ky vendim do të zbatohet për pasagjerët nga Sierra Leone, Guinea dhe Liberia, vendet të prekura nga virusi ebola. Nga Organizata Botërore e Shëndetësisë thuhet se mbi 2000 raste me ebola janë raportuar në vendet e Afrikës Perëndimore, ndërsa gjysma e tyre kanë humbur jetën që prej fillimit të vitit.